Rectorule, Sfântul Ierinte, ca confirmă se câta că nu-i cam bodo, mirko, ne as një formë, ne as një rëfam, nuk ka të bëj me asit shka është raportuar në media, që dhimi të akimit ka qenë rujtja e kredibilitetit të sigurisë e vendit dhe lishmërisë e vendit, pra ndaj unë e dojtë që qytetarët e Republikës Kosovës duhet të jekin dilema dhe ta mbajnë fort besueshmëri në këtë institucion. Si praktik, do të thotë në do të bazojmë në ligjin e Agjencisë së Kosovës për inteligjent, në 8.3 rregullon që është